Ministria e Shëndetësisë informon se nga sot për përmes webfaqes vaksinacia.mk fillon regjistrimi për vaksinim falas kunder gripit sezonal për grupet e rrezikuara të populatës. Me qëllim të mbrojtjes së një numri më të madh të njerëzve nga gripit sezonal, Ministria e Shëndetësisë këtë vit ka rritur sasinë e vaksinave të prokuruara. përkatsisht ka prokuruar 60000 doza të katër llojeve të vaksinave të gripit sezonal të destinuara për vaksinim falas. Nga vaksinimi falas dhe të mbëlon grupet e rezikut të mëshuarit të mbi 65 vjeqë, personat me së mundje kronike, personat e kujdesit shëndetsor, gratë shtatë zana, fëmijet nga 6 muaj dhe në 5 vjeqë, personat e vendosur në institucionet e mbrojtje socialet të të mëshuarve dhe personat e punsuar në institucionet të mbrojtje socialet të të mëshuarve. Vaksinimi është planifikuar të filloj në gjysme në 2 të muaj të torë. Vaksinimi kunder gripit sezonal është masa më efektive për parandalimit e gripit i cili parandalon shfaqin e formave më të rënda, ndërlikimet dhe vdekjen veçanërisht e grupet e rezikut. Duke plecuar aplikacionin, ju registroni për vakcinim direkt në sistemin Termini Im. Si pasurarit parashikuar në planin e vakcinimit, do të mërë një informacionë me SMS për datën, orën dhe vendin e sakët se ku duhet të vakcinoni. Qytetarët që bëjmë pjesë në grupet e rezikut mund të shprejnë interesimin e tyre duke plecuar aplikacionin.